Po, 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 ka stresë dhe veta. Po, po, ata kam shprehë më hidi. Po nuk ishte momenti aty për me zhvillu. Po mi më rasti gjo pra. Të shisi me më thonë kjo mu, si pas e thonë ti hidi. O, bes prejnë, ke thonë, su, prej ka më hidi, a e kuptan. Më rëmë kam qenë shumë emocionalit. Olid, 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 unë nuk e kuptoj. Dhe nuk e kam shajt, as nuk e kam shajt, as nuk e kam prej. Mu ta themi diqka. Mu më duket ekstreme, po s'ta them, se pas e unë nuk do jute jo pjesa, o, unë jam, se ti më thunë, shiko, unë jam i ndjeshëm edhe dalë, përse unë jam Robi Ftoft që s'ma fare, dhe kur tjerët janë të ndjeshëm nuk futën fare. Dhe ideja është kjo që ti të jesh i prekur, sepse një person që ke dy javë, dhe më thonë, dhe ka hallet e veta. O Lali, unë tani kur më ofendon një njeri, e plak, do merre me atë njeriun që më ofendon. Dhe, dhe një person që t'ka fut direkt në besime, shpëtime. A mund ta bëjmë bash? Do të thoni, ka bë maksim, ti kë ti ka bë gjithë në 10 ditë. Dëgjoj, a mund ta bëjmë bash? Ditën e dytë me tre ditë. Po, e kam fjalën. Ditën e katërt. Do bëjmë bash gjithë në morë bisë. Po pse se bëjmë këtu? Nuk e bëj këtu. Pse? Po nuk e bëj këtu. Po pse? Po se është më shumë se kaq. Do bëjmë gjithë në morë bisë, e pastaj je i lirë të mendosh të bësh çka dush. Po, unë kam thënë, e kam thënë disa herë që hedi dëgjoj. Do vinë disa momente, pa, që unë do kemi vëjt që kena mu pa, dhe kemi, unë e di që ti do më kuptosh edhe kash. Po, pra, po këtu thoi që më qëllove o plak, se nga zjatë në lotë me më kotë o plak. O lid, o lid, unë e di, edhe, o lid, unë e di ku jemi, e di që ti do këtë dasë, do bësë edhe unë thash vazhdo, po të shëndu. E di kus problemi, që ti thua po të qëlloj, më kuptoj që po të qëlloj për loj, e pas taj thua nuk qëllova. Kjo s'për që më dhe të përkë. Nuk më pëlqen më burr. Kjo nuk më pëlqen, kjo s'u nxjerr, jo s'u nxjerr, kjo të nxjerr. Del keqim qëllon mua, po del krye keqës manas tënde, e kupton? Me këtë del e plak. O plak, unë jam të e maj timen, unë të kam thonë sot sy timen, një e nga një, nga e para dite e fundit, të kam thonë. I të më që ditu, të kam thonë dy sot, gjithën. Po, mase. Po pra, po ti është ju preke, ti ti është, ura më të e majtë, më një kam thonë, më një kam thonë, o hidi, jam të e majtë. Nuk të qëllova, këtë në që përnë? Po të dhe më kuptosh, më kuptosh, e ti më kuptonë, më thonë. Mua ma thea me gojë atje s'kam ko, se kam yrë vonë ma thua me gojë. Me gojën tënde ma thua aty. Thua dhe këtë ma thua mua më shikon si më kupto. Pastaj më justifikoj se nuk kam qenë. Kam qenë në do prekën se unë do vazhdoj lojën time. Do ta them tën. Ora do të jetë. Po lojë mos më justifikoj mua valla. Po loja jeme do të thosh se ti prekën me bën lojën time. Si? Prekësh ti me bën lojën time. Kam qenë mua se të kam dhënë besën ty ore gjigant. Unë aty prekën do të kam thënë mos luaj. Me mua mos luaj. Kaq. Po vëllai nuk e kuptoj cili është vili është koncepti. E këtu deri fillon dhe mbaron debati me ty. Cili është koncepti i gjujt mes? Dentisti. Ah, erdha. Nuk e di cili është koncepti i gjujt mes për ty o plak. Po, olla ja. Cili është koncepti? Jo, po jemi dy standarde. Jemi dy standarde, po se ke ku ti unë plak. Të betohen pra. Ti del keq se më thua. Të betohen, çose më do. Pastaj më thua të qellova apo më kupton se do të kupton se jemi zgjuar. Romeo, që ose ti mendon që kjo është e gjujtme, ke për para pra shumë. Ja, shikon, këtë do e blak, po shumë. Që ose mendon që kjo është e gjujtme, ke për para shumë. Po shumë mirë më rush. Shumë mirë më rush. Shumë mirë më rush. Ti kam thonë një mendje. Po mos ke kapi, o blak. Dhe ky ka marrë të gjujtme. Por që ose ti mendon se kjo është gjujtme, ke për të kuptuar shumë. Hajde, s'ke kum. Po nuk do të gjuaj dia, dëgjoj çik, nuk do të gjuaj. Kaç? Nuk do të gjuaj. I të mos ti mua letrën, i të mos ti mua letrën. Plak tipin mos e bëkot. Me spata letrë, ja, tipin, tipin mos e bëkot. Ja, fillon me muhabetet forti, se kupton. Tipi më sa bëj kot. Unë thjesht ta mam ti vdu, jo s'po i mas but. Po të forti vla, kur japin dorën, kur japin dorën të forti dhe kur japin besën nuk qillojnë, hajdi. Dëgjo. Hajdi. Dëgjo, do e kuptosh. Çfarë do më thonë gjujtë? Hajde, hajde, vazhdo. Ja, do e kuptosh do më thonë gjujtë. Vazhdo, vazhdo. Si as i pari as i fundit. Ja, do e kuptosh. As i pari, as i fundit të... Kunados. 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 Ikse i një vonë, o zëtë një. Kunados, kunati. Kunatis.